Faleminderit shumë për ftesë. Megjithatë do e bëjmë ne oponencën teknike, zoti Sharka, ju mungojnë parat, është vetëm çështje parash kjo historia e bujqësisë në 2026-ën? Jo vetëm 2026-ën, i mungojnë parat që i takojnë nga buxheti i shtetit. Është e diskriminuar në këtë aspekt, krahasimi me standardin e rajonit, Kosovës, Maqedonisë, Bosnjë-Hercegovinës, ta lëm Serbinë sepse është një standard më lartë. Standardi ynë është që ne këto vende të rajonit marrin 3.5% të buxhetit për bujqësinë. Bujqësia jep kontribon me pak nga 10% në produktin e brendshëm brut të këtyre vendeve. Dhe një standard tjetër që nga ajo 3.5% buxhetit që merr bujqësia në këto vende, 70% shkojnë pagesa direkte për fermerët grande, kurse tek ne merr 1.5% buxhetit dhe 70% e kësaj pagese shkon për Ministrinë e Bujqësisë për paga e shpenzime tjera dhe vetëm 25 deri në 30% shkojnë pagesa direkte për fermerët. Kjo është baza nga ku niset çdo debat dhe çdo diskutim për sektorin e bujqësisë. Unë e quaj edhe në këto shifra flasin vetë, është sektori diskriminuar nga kjo qeveri, është një traditë e krijuar nga kjo qeveri, dhe më e keqja është që ajo që juve e thatë në insertin tuaj që jo që nuk janë sinqert ta pranojnë këtë qëndrim, edhe të thonë që strategjia jonë është shkopullimi i zonave rurale, tokat e fermerëve duhet bëhen me fotovoltaik apo me sera kanabis, sepse janë në drejtë, sipas tyre kanë shumicën dhe ju takon atyre ta bëjnë strategjinë, por dalin dhe bëjnë propagandë, thonë bujqësia po rritet dhe kjo është injorimi më i madh që i bën kësaj shtrese dhe gjithë ekspertëve dhe gjithë qytetarëve, sepse ndërkohë që raporti import-eksport për ushqime ka 10 vjet që është 1:3 dhe ndërkohë që ty të largohen 1 milion popullsisë edhe ky raport ngelet po 1:3, do thotë që bie konsumi i brendshëm dhe 3 njësi të hyjnë nga ushqime nga importi dhe 1 del për eksport, do thotë që bujqësia është në rënje dhe vetë shifrat e statit e tregojnë. Nuk pranohet kjo, dilet nuk kanë kurajën të thonë të vërtetën atë strategji armiqësore që kanë ndjekur ndaj këtij sektori duke nisur nga ato tregues bazë që thashun. Unë do kisha sugjerime se nuk dua që ta harroj për emisionin tuaj të shkëlqyer plug që të hyj këtyre skemave të AZBR-s këto vitet e fundit, sepse deri para 2 vjetësh kishte një lloj sinqeriteti këta. Kishte një parim diskriminues, por që e thonin hapur. Kush vjen i pari, përfiton i pari. Edhe gjithëve atyre që nuk përfitonin ato 5 lekë të naftës, apo atë pak subvencioni thoshin që erdhi tjetri me para se ti pavarësisht se ti aplikove në afat brenda afatit ligjor, por nuk kishe zoti të ishe para tjerëve në radhë dhe nuk merr. Vjetë ndryshuar pak perverse kjo. Po ishte diskriminuese. Ato do e marrin fermën krah njeriu edhe. Ishte diskriminim ballazi, kurse tani